Të dashurit e mi, jemi duke jetu këtë ditë të nxehta, vape, ditë vere. A shumë e vërtet që i nxehti shpesh edhe na lëndon. Mirë po edhe i ftohti na sëmur. A shumë e vërtet. Njëjtën kohë dielli na përvolon. Sa i bukur është i madhi Zot Dhul Xhelal, që në kaptinën El Insan, në ajetin me numër 13, ka thonë, sa i bukur është xheneti i Zotit. Aty nuk shohin në të banorët, është fjala, as vap e as të ftohtë. As vap e as të ftohtë. E na i bëjmë ballë edhe të nxehtit, edhe të ftoftit kësaj bote, për me marrën atë shpërblimin e xhenetit të Zotit Dhul Xhelal, ku nuk ka as vap që të lëndon, po as të ftohtë që të sëmur. E i lutmi Zotit Dhul Xhelal që të na i bëj nasib këtë vend për të na bashku me pejgamberë, me shuheda, me prind e me familjar, me dashur e me të afërm, me shok e me miq, me dashamirës të dinit, të adhëju, të familjes, të shoqërisë, të dynjas dhe të ahiretit. Dashurit e mi, është njëri nga dietarët islam ku thot, ai që ka grabitur çdo gjë, nuk ka për të dhënë asgjë. Janë një pjesë bukur e madhe e njerëzve që kanë grabit çdo gjë. Mos të pret shoqëria për të marrë nga këta gjithçka. S'ka mundësi. Sepse ata janë vetëm gllabrus, ata janë vetëm konsumus, ata janë vetëm për të vjel të mirat e të tjerve. Nga vetja tyre nuk kanë asgjë për të dhënë ty dhe mu, sepse ata fokusin e kanë te marrja, nuk e kanë fokusin te dhënja. Ata e kanë fokusin te pasurimi i vetvetes, nuk e kanë fokusin për t'ju dhënë edhe të tjerve. Ata e kanë fokusin se vetëm ne jemi meritor për t'jetu. Ata e kanë fokusin se të tjerët janë shërptorët e tonë. Ata e kanë fokusin se ne jemi më të diturit, më të zgjedhurit, dhe na jemi të vetmit meritor për udhëheqje e për çdo gjë tjetër. Mos prit nga ata që janë mësu dhe kanë grabit çdo gjë, më të dhonë ty dhe mu diçka, sepse nuk e kanë atë përgatitje. Dhe nëse ndodh, edhe nëse ndodh të t'jep, ai të ka poshtruar. Ndodh që ndoshta mund të më të dhonë dikush nga këta ty diçka. Dije se në momentin që ti ke marrë diçka nga këta, ti e ke poshtru vetën tane. Ti nuk je i destinum, ti nuk je i lindur, ti nuk je i përgatitur, ti nuk ke familje të këtill, ti nuk ke karakter të këtill për të marrë diç nga këta persona. Vdekja është më e mirë, më e rahatshme se sa shpëtimi nga këta njerëz. Uria është më e mirë se sa marrja ngopja nga këta njerëz. Varfria është krenaria më e madhe se sa me u pasuruan nga këta njerëz. Andaj t'jeni shumë vigjilent, dini të jetoni me krenari dhe me identitet, sepse jo çdo dhënie është meritore për t'u marrë, dhe nuk e meritojmë ne marrjen e gjërave nga disa grupacione apo njerëz të këtill që i numrum. Të dashurit e mi, është shumë e vërtet se është krem dhe vrasës me paramendim t'i përkasim islamit
pastaj mos të kuptojmë asgjë të mirë nga ai. Vërtet është një llogarisin ulemaja vrasës me paramendim të vetvetes, me i përkëkic këtij dinit islam dhe mos me kuptu asgjë nga ky din islam i mirë. Është vrasës me paramendim të mos e prezentojmë islamin ashtu si duhet. Krem në veti është mos me paraqit islamin ashtu si që është dhe si që duhet. Krem është me i dhonë kahje tjetër. Krem është mos me qenë i dejt në paraqitjen e tina. Krem është mos me praktiku ashtu si që duhet. Krem është me i dhonë kontacion tjetër këtij dinit islam. Krem është. Krem është edhe më i madhë të mos punojmë me të. Muslimanët krimin më të madh që janë duke ja bë vetvetes, duke mos punu si që thot Zoti, si që thot profeti, si që thot Kurani. Këtë krem, ky krem nuk falet. Nuk falet ky krem që janë duke ja shkaktuan vetvetes muslimanët dhe është krem të mos e mbrojmë atë. Të mos e mbrojmë. Mbrojtja nuk është vetëm që mendon dikush mbrojtje me muskuj, mbrojtje me kallash. Jo, dashurit e mi, ka kalu koha këtyre gjërave. Mbrojtja është me argument. Mbrojtja është më e mirë me sjellje. Mbrojtja më e mirë është me fjalë të mira. Mbrojtja më e mirë është me vepra të mira, siç thot dini islam. Kjo është mbrojtja më e mirë që ja bojmë islamit. Nuk ka nevojë islamit ngritemi me kallash, nuk ka nevojë islamit ngritemi e ta mbrojmë me muskuj e me grushta. Gabimi më i madh është kjo të kuptohet në këtë formë. Mirë, po mbrojtjen më të mirë që ja bojmë këtij dinit islam është përmes sjelljes, përmes edukatës, përmes qytetërimit, përmes veprave të mira, përmes asaj që na identifikon në formën më të mirë të mundshme neve. Të dashurit e mi, rruga e drejtë, sirata al-mustaqim, të gjithë e pretendojmë, të gjithë e kërkojmë, të gjithë e dëshirojmë. Mirë po, nuk është të qëndruarit në mihrab, vetëm duke qëndru në mihrab, duke adhuru Zotin, edhe me pretendu se unë jam në rrugën e drejtë, unë jam sirat al-mustaqim. Shpesh po gaboj një pjesë e fetarve, unë falem 5 herë në ditë dhe unë jam i drejtë. Po ti mund është mu falen, po fije drejtësie mos me pas. Ti mund është mu falë 5 herë në ditë, po fije drejtësie mos me pasën. Edhe këtë jemi duke e pa, jemi duke e vërtetuan. Është gabimi madh dhe është e papranueshme më të ardhe dikush më thonë, oh, gjëfende, po filani be ati falen 5 vaktët, mirë po, nuk është i mirë me kojshi, nuk është i mirë me shoqëri, nuk është i mirë në biznes, nuk është i mirë në shit blerje, nuk është i mirë në treg, nuk është i mirë aty, apo këto, a shumë e rëndë do thot kjo. Nuk është i mirë me mexhaniku, nuk është i mirë me atë apo me këtë. A shumë e rëndë, thot kjo. Andaj, sirat al-mustaqim, rruga e drejtë, nuk është vetëm të falemi, apo të falemi në mihrab. Ajo është sakrifice përgjithshme. Sirat al-mustaqim, rruga e drejtë, është sakrifice e përgjithshme dhe e përjetshme në çdo kohë, në çdo vend, në çdo profesion, në çdo kohë, kudo që të gjindësh, kudo që të ndodhësh, ti du të me qenë në rrugën e drejtë. Jo në rrugën e drejtë vetëm dikun, parcializum, të selektum. I mirë du të më konë si të him në bërë xhamijës. Si dalmi jashtë xhamijës, du të me qenën aj tjetri.
I mirë du të më konë sa jam në haqë. Si të kthejnë api haqët, unë qa i moqmi jam. A gabim i madh është kjo. Jo, doshurit e mi. Jo. Aja është sakrifice për gjithshme për të ndërtu njerëzimin. Rruga e drejt të ndërtu njerëzimin. Që e madhëran Allahun dhul gjelal. Vetëm në këtë formë na jemi në rrugën e drejt, kur ne sakrifikojmë përgjithsisht dhe përjetësisht me ndërtu vetën, familjen dhe shoqërien për ta orientu nga Zoti dhul gjelal. Dashurit e mi mas pari duhet filloj me individin, pastaj duke e rrit, pastaj duke e zgjeru rrethin e edukimit edhe të formimit. Sepse ecë në për tër kontinentin si pas udhëzimit të ti. Në moment që të formohësh, të edukohësh, lëshohe këtë person në tër kontinentin, ai nuk ka për t'i bërë dam, zullum, pa drejtësi, hajni, nërskomza, e tradhti as kujt, musliman dhe jo musliman. Për këtë prindërit ka një obligim shumë të madh për ta eduku djalin edhe vajzën. Në moment që ta edukojsh vajzën, marë edhe mirë. Mos u frigo me lshuan me shku për studime në Evropë, në Azi, në Amerikë, në Tajland, në Japoni, kudo që të shkon aja, pashat madhin zët, aja ka me shku me edukat, me kulturë, me qytetrim dhe me moral. Nuk ka për të guxu, për ta prek, për ta shantazhu askush, sa aja ka qëndrim, aja ka vizion, aja ka moral, aja ka siguri, sepse këtë e ka marrë nga prindërit. Këta që janë rrugën e vërtet, në Sirat al-Mustaqim, lëshohet ta shëtit botën, globin, kur një dam nuk e bën dhe as një dam nuk guxon me ardha saj me vetdijen e saj. Absolutisht. E dyta, bashkëpunon lehtësisht në gjitha vështërsit që mundësh me i pas, apo me i pasun aj, apo te që jeni në rrugën e drejt. Bashkëpunon shumë lehtësisht me ta që janë në rrugën e drejt, në rrugën e vërtet. Problemin e kemi me disa që pretendojnë se janë në rrugën e vërtet. Pretendojnë, mas vështirë janë me punu me ta. Dhe nga përvoja ime personale, mas vështiri kam pas dhe kam me punu në çështje madhore, si që është falja gjakut, probleme të ndryshme, e gjëra do thot të ngjajshme, me nja që i thot vetës, unë jam në rrugën e drejt, në rrugën e Zotit. O burë, më konë ti në rrugën e Zotit, me dy fjallun edhe ti mirë mi vesh. Si është e mundur me pretendu se jam në rrugën e Zotit, edhe na mos më u mirë kuptuan, si e në rrugën e Zotit? Absolutisht. E treta, në mënyrë që të mos poshtrohet as një i shtypur, me qenë rrugën e Zotit, është argumenti më i mirë, se nuk lejon me poshtru askënd dhe me shtyp askënd. Problemin e kemi disa që pretendojnë se janë rrugën e Zotit, bojnë zullume mërbur, i shtypin njerëzit, ju bojnë pa drejtësi njerëzve, dojnë me japthy kurrizin njerëzve, dojnë me jam nxjerr shpirtin aty e punëtorëve, gjithmonë me pretendimin dhe me pretekstin se une jam në rrugën e drejt në Sirat al-Mustaqim. E radhës, të mos dëshprohet as një me qenë rrugën e Zotit, nga te nuk guxon me u dëshpru as kush nga te. Problemin më të madh po e kanë disa që pastaj shumë vështirë, e ndoshta hiç nuk arrim për me i kthy përsëri ku janë kanën. Pse? Se janë dëshpru nga ai që i kanë besu mas shumëti.
I kanë besu më shumëti. Ja kanë besu nderin, ja kanë besuën pasunien, ja kanë besuën familjen, ja kanë besuën postin, ja kanë besu gjithë. Mirë, po a i ka kesh përdor. Edhe njerëzit janë pesimizu me të dhe nuk dëshirojnë me ndëgju asnjë këshill nga ai apo nga ajo. Dhe vështirë është me i rikthy përsëri ku janë kanën. O ju besimtar, o ju djemë dhe vajza, o ju fetar, mos lejani që dikush me u dëshpruan nga ti. Se në moment që të dëshprohet dikush nga ti apo nga une, vështira shumë me rikthy përsëri atë njeri. Për këtë dashurit e mi, du të me duru shumë ti që je në rrugën e drejtë. Shumë dush me ullë kokën, shpesh dush me ullën vetë vetën, shpesh du të me mbyllë edhe sytë edhe veshët, me të vetëmin qëllim, që të tjerët mos me u dëshpruan nga te apo nga une. Nuk është e lehtë kjo, po shpërblimin nga i madh dhe i Zot, ati qofsh mi fal, është i madh nga unë edhe nga ti. E radhës, apo të bëj shkatrime ndonjë i pasuar. Shpesh bën shkatrime. Dikush të ka besu ty thellësisht dhe plotësisht, përmbajtësisht, të ka besu, vaj gjdo fjallë tëndën, gjdo këshill tëndën dhe gjdo veprim tonin e ka pasuën. Po ai po thot, po unë ty të kam besu mërbur, unë kam menu që je besimtari mirë, kam besu që je njeri mirë, po ti unë pas ke gënjy mërbur. Unë të orë mas teje, ti ma hupe edhe dynjon edhe ahiretin. Për këtë dashurit e me, jo gjdo kënd që e shef të falë mihrab, mi thonë, a ky po i plëcej ka gjitha kushtet për kurban, dhe këtë po dojmi me pasuën, krejt në rezervë. Nuk bëhesh i mirë me një vepër, nuk bëhesh i mirë me një fjalim, nuk bëhesh i mirë me një sadaka. Për mu boj mirë ka procedura, për mu boj mirë ka rruga e gjatë, si kur që edhe duhesh me trashigu, me pas një bablëk të mirë, një lëke të mirë, një bab të mirë, një nan të mirë, e pastaj dhe thët për mu boj mirë, ka procedura. Dikush është i mirë po ka dash një lumë i Zot. Aja ashtu dhe thët për me u kanën. Dhe e para fundit e kësaj këshille, apo të në përkëmb të drejtat e të tjerve, ndonjë mashtrues. Ai pretendon se është në rrugën Sirat al-Mustaqim, në rrugën e drejtë, pa ai koka e mashtruesit është. Koka e mashtruesit është. Amoni ju kuft, amoni në rizat Zotit, mos të mashtron shalli as kujt, as mos të mashtron kollari as kujt. Krejt në rezervë. Krejt në rezervë. Sepse dikush po mendon se është në Sirat al-Mustaqim, në rrugën e drejtë, njerëzit po i mashtran në dashurit e mi. Wallahi, betohem në Zot, se Islami është i pastër nga këta njerëz. Islami është më i pastër se sa loti i syrit ton. Islami është do thot i pastër. Allahu e mëshiroft djetarin e madh Muhammed al-Ghazalin, që aq bukur dhe rrjedhshëm i sqaron këtë çështje. Për të vazhduar në këshillën e tretë me radhë dashurit e mi, thot Muhammed al-Ghazali, tradhtarët mund të bëjnë keq të tjerëve për një farë kohe. Për pak kohë mundet ju bëjnë keq të tjerëve. Ndoshta arrin të dalin në krye të shoqërisë dhe mendojnë se çdo gjë përket atyre. I pjesë e tradhtarëve, mundesh me i pa të partë shpesh. Për këtë dashurit e mi, sidomos ju të rinj dhe të reja, mos u dëshprani. Shpesh tash, ku e provime kretë, po çka me mësu bre hoq?
Po çka me mësube, që motra jam e vlla jam, kanë diplomu, janë me diploma, me doktoratura, me magistratura, janë të punu kamarjera, apo janë të shërby këto, apo aty, nuk janë atje, shqyqa kush është aty, pas një merit, s'po më shkohet edhe mund provim. O, shkon provim, a mo gjithmonë shko me njetin, se këtyve shumë frik kime pa ramjen, te pojzën e tyre. Shko, se për Zotin e lom, tradhtarit, Zoti nuk jetë gjatësi të gjatë. Ndoshta arrin e dalin në kryet e shoqërisë dhe mendojnë se çdo gjë përket atyre. Por kaderi, ai caktimi i urt i Zotit u rre në prit deri në momentin e caktuar, pastaj u avë litari në fyt, edhe i ërdzan. Amo këtë kategorit njerëzve kur t'i ërdzan, a i din nga cila pik i ërdzan, nga pika më e nalt, për ti atë shalqinin, atë bostonin, ku javqita nërmen, ftoft. Me qitë piktuin tëk, plas, amo pak ma pak, hasip, me bo me qitë pejnoltit, karejtve, neve në stërpik. Qështu ashtë edhe një pjesë e këtyje tradhtarëve. Zoti nuk i ërdzan më njëherë. Ja, i pretë mu zullumi, den pikën më të lartë. E pastaj nga e pika më të lartë, i ërdzan për ta marrë vesh i madhe dhe i vogël. E nëse duan të tradhtojnë, më parë ata kanë tradhtuar edhe Allahun. Thot Zoti Dhul Gjelal në kaptinën Enfal në ajetin me numër 71, çdo kanë që tradhton ty, apo mu, mos u çuditni, mas pare aje ka tradhtu Zotin. Valla bilat Allah. Nëse të vjedh dikush, ai mas pare ka vjedh Zotin. Nëse tradhton, ai mas pare ka tradhtu Zotin. Nëse të gënjen, mas pare ka gënju Zotin. Nëse mas pare ka bo Zotit, pastaj ty. Nuk ka mundësi më mbo mua po ty mas pare, e pastaj Zotit. Absolutisht. Këtyra që i bojnë zollume e tradhtina. Jo, mas pare, ata i kanë hyp mas naltit. Janë lidh me centralën e të këqive, e pastaj i dëmtojnë do thët edhe të tjerët. Të dashurit e me, këshilla e 5 me radhë, thët Mustafa Mahmudi, Allahu e mëshiroft, nuk do të bësh kur fetar i mirë s'ki mu bo, përveç se me dituri. Allahu nuk adhurohet me ignorancë. Kur fetar unë edhe të mirë s'kina mu bo, përveç se të mësu, të ledzu, të ndëgju, të pa mirë, të këshilu, duke u këshiluën, veç në këtë formë ne formohemi edhe bëhemi fetar të mirë. Allahu nuk adhurohet me ignorancë, dashurit e mi. Ignoranca është e zeza më e keqe e fejes. Ignoranca është shkatrimtar kryesore i individëve e shoqërisë dhe popujve në përgjithësi. Allahu nuk adhurohet me ignorancë. Fjala e parë që ka zbrit është lexëm sa studio. Arma kryesore e besimtarit është lapsi. Zoti është betuën. Kur bojmë be, thojmë pasha këta, pasha ata, Zoti ka bo be pasha lapsin edhe në vijat që i shkruan lapsi. Është betu i madhe Zot, ati i qofsh mi fal. Kjo është parimi kryesor, do thot, i fejes. Dashurit e me, thot njëri pi dietarëve që më ka pëlqy shumë, kjo më ka pëlqy. Thot çaj. Çaj për çfarë do mundësh për të qash, për të qarë. Për çka do që të mundësh me çaj. Sepse për asgjë nuk meriton të qash, as për varfrin tënde, as për dështimin tënd, as për prapambetjen dhe as për sëmundjen tone nuk është merit me qajt. Të gjitha që të mujnë me u rregullu. Ke dështu, sa shpun i botës, për sëri,
Bile njerëzit më të suksesshëm janë ata që kanë dështu. Mirë po, nuk janë pajtu me dështimin. Përsëri kanë filluar ngritjen. Dështimi fillon nga aty ku je rrëzu. Aty fillon ngritja. Nuk guxon aty ku jemi rrëzu me pushu tash. Jo, nga i vend duhemi përsëri do thot më këty. Nuk ja vlen me qajt pse ke dështu, nuk ja vlen me qajt për prapambentori, nuk ja vlen me qajt për smundje, nuk ja vlen me qajt krejt rregullohen. Por për ata që meriton mas shumëti me qajt, është gabimi, largimi tan apo temit nga Zoti. Për këta valla do të me fillu me qajt. Për ata që jam largu edhe po qëndroj larg Zotit hala, vallaj do të me kajt. Mu dhimën pasha Zotin e lom. Zotin e kam dëshmitar, po më rënqejtë trupi ka pe tham këtë. Mu dhimën, shumë prind tonë, shumë vllazën tonë, motra, njerëz me kontribut, njerëz intelektual, njerëz me famë, njerëz të familjes, njerëz krejt. Mirë po larg Zotit ati qofsh mi falë. Dynjaja po na shkon për çdo ditë, për çdo moment ma ofër Zotit, ma ofër vdekjes, fort më dhimën këta njerëz, që gjithat kontribut, po larg Zotit të qëndru, pse mër vlla jam kështu? Afrimi me Zotin ta shton famën, ta shton diturin, ta shton kredibilitetin, ta shton autoritetin, shton çdo gjë afrimi me Zotin. Afrimi me Zotin është suksesi më i madh për ty dhe për mua. Suksesi më i madh është. Nëse ke humbur Zotin ati qofsh mi fal, atëherë nuk ka gjë që mund të ta zavendsoj. Krejt mujnë me pas zavendësime. Keni pas aty në barnatore, ku të shkojmë, thotë, qëta se kemi po të zavendësim, i të njëjtë vesh firma dallan, kështu me radhë. Për çdo sen mund është me gjetë zavendësim. Vesh me Zotin nuk ka zavendësim. S'ka zavendësim. Të lumët ata që janë afër Zotit. Ata janë njerëzit më të formum. Ata janë njerëzit më të pasën. Sikur që ata janë njerëzit që kanë me i bo ball. Çdo stuhije, çdo fortune, çdo gjëje që i ka plan do thot në dynja. Dashurit e mi, nëse një njeri ka të drejtë, mbështetje dhe kur të gjithë janë kundër ti. Nëse një njeri ka të drejtë, thojnë ulemaja, mbështete atë njeri edhe kur të gjithë të tjerët janë kundër atina. Keni po që shemi të vujtna, po ka këto këtë po folin qështu? Krejt pe kundërshtojnë, ka dishka, edhe një unë i ma theke, ima neshto këtu, ka dishka, po kupton, që ka bre? Po jo, krejt janë në gjendje me kuptua dhe me vlerësuen. Nëse një njeri është në rrugën e drejtë, nëse krejt njerëzit i ka kundër ta, kundër, ti përkraja ata, se pashat madhe në Zot i kom i nëzirë fitimtar të dëve. E nëse i bëhet pa drejtësi, mbroje, edhe kur ai qëndron i vetëm qëndron, po i bëhet pa drejtësi, mbroje. Na, shumë interesant si shqiptar ka pak, fizikisht mundohemi me mbrojt. Dy me pa një nacionalitetit tonë, kompsis tonë, të na i gunës dikush fizikisht, mine erë shqiptari drejt e në krye këtër. O burë, nuk ka nevoj veç këta me përdorën. Mirë, po edhe me fjallë. Mbroje. Shpesh në gjindemi në situata në për të bime, po pse së mërbur se qelë shegojen. Po se di behu. Ja, mirë, ti e në rrugën e drejtje. Po në pse së thejshe që aty për para. A i këshyrë ke njerëzit, kush jam, pse? Se s'po du mu prish edhe me këta edhe me ata. Që tyve vesh merjab 4 tekbire, këta janë dekt, s'dvynë për kur gjo. Tucat më të mëdhej, këta janë frigacakat më të mëdhej. Allah i kom i preashtu për i gjenetit këta njerëz. Që tu munu me hongë me 2 lugë. Ja, më Zoti si dënë këta. Absolutisht. Ti dush me të reguan krenarin, identitetin, formimin tanë.
mbrojet vërtetën. E vërteta nuk ka nevojë më mbrojt me sharje, me ofendime, me nënçmime, me tradhtina. E vërteta nuk ka nevojë më mbrojt as me ngritje të zërit, veç do të më tregu ashtu qysh është. Pasha Zotin e lum, ndaj të vërtetës dhe të vërtetit, shejtani mallkum tutët prej tina. E keni pa do qysh vinë krenar, plot energji, plot forcë. Kur të vinë aty, 2 fjalë s'mujnë me fol para teje. 2 fjalë s'mujnë me fol para teje. Pse? Se ti ki argumentin, ti e ki drejtësien. Ata i kanë dëmun s'ku edhe do pushtetar që ju bojnë me mfat kur gjon, do thot nuk ju bojnë atyve. Për këtë dashurit e me, kështu ka urdhnu i madhi Zot xhaleshanuhu e xhalaluhu në të gjitha librat hyjnore. Dikush për i mezinve nëse ka mundësi me thirrë ezanin, se po mdukut me ezini nuk e pasmi. Kështu ka urdhnu Zoti në të gjitha librat, tek të gjithë profetët, për të gjithë mbretërit, bashkë me të gjithë njerëzit. Kështu ka urdhnu i madhi Zot xhaleshanuhu e xhalaluhu. Andaj dashurit e mi, mos e fajsoni shpesh, është këshill e mirë që duhet ja japmi, do thot dikujna, mos e fajsoni vetëm shpifsin. Nuk ka nevojë me fajsu vetëm shpifsin. Shpifja jeton sepse dikush e dëgjon me kënaqësi. Pse jeton shpifja? Jeton se dikush e ndëgjon me kënaqësi. Për këta i lumi Zot ati qofsh mi fal, nuk e ka ndalu vetëm shpifjen, vetëm përgojimin, vetëm bartjen e fjalëve, po e ka ndalu edhe ndëgjimin e qëtyve shpifjeve. Sot do burë me naj mezhles, mi kallëzu dikujna naj argument, me i fol naj fjallë shkencore, naj fjallë fetare, naj sport mirë, naj ekonomit mirë, naj infrastruktur të mirë, naj ndërtim të mirë, mja paraqit naj projekt, naj asi. Po ta ledh këtë runin kë. Mi kallëzu naj farë thashe thonme, naj farë përgojimi, kënaqët, bile thot, ama numërin e telefonit se dishka pas na qef me najt me tyje. Ama numërin e telefonit, dishka zemra po dojka. Na thot, zemra po ma dojka qëtë njeri. Pse? Po të kënaq ka mërë kjo njeri. A di pse të kënaq? Se ti qas se këkshe. Si kur që kjo që po shpif. I njejti. I njejti do thot këkshe. Shpifja jeton sepse dikush e ndëgjon me kënaqësi. E beson me nxitim. Sot lajm, kush është? Shpifja. Lajm është e pavërteta. Lajm është dezinformata. Lajm është diçka që e nënçmon dikan, e për ul dikan. Lajm nuk është e vërteta. E kam unë një gjeodet këtu, e kam që nëse nuk gaboj 7 apo 17 komunave të Kosovës, ja ka bo katastrin prej zerës. Prej zerës. Se shkau ka marrë, gjithë shka ka marrë. Mira është këta fjallë 33 me indëgju, o bura. është bo punë e madhe në këtë vend, dhe po bëhet punë e madhe në këtë vend. Shkau ka marrë gjithë shka. E kjo 7 apo 17 komunave, katastrin prej zerës, me laps, vetja ka bo. Prej zerës, punë 24 orëshe, punë gjigante. Vesh kush e kupton këtë. E i thash njëherë, atë ka pyt be nëj kush, a ke dal me dhona intervist, atë ka marrë nëj kush. Tha hoq faleminderit prej teje, je i pari që po mpyt për këtë punë. Kur t'i shë njerëzit me kontribut, si nderon kush, si respekton kush, vesh kur të vdesin, vinja lexoj një referat.
Veç unë kam një këshill edhe për juve që pja vlexoni referatin domësosve, akademikave, pedagogve, njerëzve të mëdhej, amoni ju kuft, që të në benja që i lexon mirë. Shkrune bre mirë atë referat se hor na bond bre zoti ju drejtofta. E thrasmi sekretarin për ta lexuar referatin për mësuesin e ndjerë. Kur del sekretari, framer ka të ketë shkyme, dorën e majtë në gjep, ata të këshyr, aframa pak mikrofonin, as nuk ka pik, as nuk ka presje, as nuk pedima atë sha, atë livdua, të qërtua, shka ti thonë mërbur, amoni ju kuft, bile pju mësën hoxha, shkërune, në qatë gjibiti shkërune, aja javë kalzën, mas mirë t'javë kalzën, shkërune be qatë, unë s'jam i thari, saj, po s'paku për juve pjave për qëtë këshil, shkërune që kur delni para mosës, dilni be pak të përgatitur o burë, se ja hop vlerën këti njeriut, edhe masi që e vërësëm, ky njeriu ka një madhë, ky njeriu ka me kontribut, ky njeriu na ka mësu neve të gjithve, ky njeri është mi ndërtu nëse lejot me thonë, memorial me i ndërtuën, jo do thot mos me di dikush, një referat me ja lezuën. Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin.